Mirë po që Allahu ja sjellë mrekullit. Edhe ndojti haun. Allahu ndojti haun. Allahu thot iqtarabat as-sa'a wa inshaqqa al-qamar. U shafru kiameti u çahona. Tash vjen dikush ose na për komente po na lodhin. Sot çahona, u çahona peshomi, speshove i budolla si budolla, mo do i komente. Mirë po mos u lë me debatu me kësaj noti. O ti ignorant. Shko lexoni herë çka thënë shkencëtarët, edhe çka thënë fotografitë e thella për të haunën, që hauna që tash e don me fotografi që afrojnë shumë haunën, vrehet ajo vija ku çahona. Mirë po ai pa i lexu dy rreshta për haunën, edhe si planet edhe nuk e din hauna a del natën a ditën, edhe është në gjendje me debatu këto çka janë këto prolla, më thonë, më komentuat e më mbjell pastaj. Kështu që gjithë këtyre ignorantëve i themi shkole zamak. Shkole zoni dy të rreshta çka thënë shkencëtarët për haunën, çka thotë nosa për haunën. Jo feja. Pastaj hajde debaton. Kështu që mos u mbledhë, mos u hop kumu, as mos u hop kuve të sallapse. Është ka hum. E pejgamberi alayhi salatu wasallam thonë do ta Abdullah ibn Mas'udi me Saidin në transmetim, do të ka bën me gesht ka hauna në pikë natës. Edhe drejtori po shikojnë. Edhe ka bën me gesht ka hauna, Allahu e ka nda haunën në dy pjesë, njëra pjesë ka dalë në lindje, njëra në perëndim. Domthonë u largu njëra prej tjetrës. Sepse të shindoj pak që jo Allahu po na do këtë. I ka dal Allahu pra sa i ka bashku prapë. Po të haunën në sytë ju? Ja vallahi thanë mashtro. Na vole se hire. S'është. Se praunës. Pse se ata nuk në esencë ata nuk e kërkuan ndomjen e haunës për me besu. Ata e kërkuan ndomjen e haunës për mos me besu. E kështu që kur ndodhi ndomja e haunës tash duhet me nxjerr një arsye që hapet mos me besu. Çka? Na bën nësit. Ti je magjistar, dhe ashtu i magjistar në mashtrove, na trullove.